Shumëse 80.000 shtetas shqiptarë dhe të huaj kanë hyrë dhe kanë dalë nëpërmjet pikës e kalimit kufitar të qafthanës në 10 ditët e para të muajit gusht. Drejtoria vendore e kufirit bën me dije se fluksi më i madh i lëvizjeve ka qenë nga Maqedonia në drejtim të Shqipërisë, fluksi i cili është i normalës në orët e para të çdo dite. Për të përballuar të gjithë këtë situatë nga ana e policisë kufitare të qafthanës është shtuar numri i sporteleve, gjë e cila duhet thënë se është bërë edhe nga pala maqedonase pas një marrëveshje të arritur mes dy palëve në fillim të sezonit turistik. Në 10 ditët e para të këtij muaji nga Maqedonia në drejtim të vendit tonë kanë kaluar më shumë se 55.000 turistë, kryesisht shqiptarë me banim në vendin fqinj. Gjatë të njëjtës periudhe në këtë pikë të kalimit kufitar kanë hyrë nga vendi fqinj 853 turistë të huaj, të cilët kanë deklaruar se vinin për të kaluar pushimet në vendin tonë. Për policinë kufitare, fluksi më i madh pritet të jetë në fund të kësaj jave.